Po, me të vërtetë, nëpër shkolla të ndryshme, nota e sjelljes luan një rol të madh për suksesin apo për nivelin e suksesit. Mirë, po, kemi këtu prapë një pyetje nga një dëgjues, i cili pyet se sa ndikon në sjellje shoqëria e sa familja. Kështu pyet dëgjues. Familja është qeliza e parë. Unë thash një fjali, nëse dëgjuesin e ka përcjell prej fillimit, el ummu medresetun idha adetteha, nona është shkollë nëse e pregadit, do me thonë nëse e pregadit nonën, jo fëmiu, nëse e pregadit nonën, nona është shkollë dhe nëse e pregadit, pregadit një tabor njërzish, një shoqërit me damor shumë të fort, do me thonë me hapa të sjeles shumë të mirë. Familia është numër një, shkolla e banë, e lunë rolin e vetë numër di shumë të madhë, kurse shoqëria për jashta, jashta shtëpise dhe jashta shkollës i banë tipunë. Nëse janë gjithë popullit të moralshëm, rritesh në mesin e ative i drejt, e nëse janë të moralshëm edhe jo të moralshëm, je në mesin e dy ushtrive, je në ushtria e djallit të ngre ka ona vetë, ushtria e melejkeve të ngre ka ona vetë, dush me qenë ashi fuqishëm, të dalësh edhe të shoqërojsh njeriun i cili të ban të mundë të njëfësh anëmiqët prej miqve, e në këtë rast jenë me një të merë prej të merëve, nëse nuk gjonë strehim, nëse nuk e gjonë mëgjën mbështetës, nëse nuk e gjonë ambrejlën, qadrën në të cilës mbrosh, në të cilën ti mbrosh nga stuit e kësaj bote, me sigurisë dhe të tjeshë ushtari gjallit.